Krerët e opozitës jo parlamentare priten në prezidencë nga Ilir Meta, diskutohet kriza në gjykatën kushtetuese dhe mbajtja e zgjedhjeve të parakoshme. Prezidenti Meta kallëzon penalisht kreun e emërimeve në drejtësi Ardian Dvoranin, akuzohet për shpërdorim detyre dhe përvetësim kompetencash. Majoranca dhe opozita ulen në tryezë për reformën zgjedhore, PD kërkon financimin 100% partive nga buxheti i shtetit, por LSI është kundër. Ministrat e jashtëm të Unionit diskutojnë propozimet e Francës për strategjinë e zgjerimit, Gjermania kundërshton, mos pengoni negociatat. Gjende në dy shuma para është grabitura në aeroportin e Rinasit në prill të këti viti, euro të zbulua në shtëpit e dy prej të arestuarve. Të nderuar zonja dhe zotrinë, përshëndetje, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 15 këtu në Vision Plus. Për afro 90 minuta, liderët e opozitës u takuan sot në presidencë me Ilir Metën. Ata diskutuan situatën e gjykatën kushtetuese, të cilën presidenti e quan një puç kushtetues. Kreu i shtetit mbështeti edhe kërkesën e opozitës për zgjedhje të parakoshme, ndërsa lideri demokrat Basha tha se reforma në drejtësi është rrezikuar vetëm nga Edi Rama. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka pritur sot në mëngjes kryetarët e të gjitha partive të opozitës, që në muajin shkurt vendosën të djegin mandatet e të dalin jashtë parlamentit. Kjo është hera e dytë që opozita mblidhet në presidencë. Në 27 qershor, kreu i shtetit Meta u konsultua para se të dekretonte 13 torin si datën e zgjedhjeve lokale. Ndërsa sot, biseda kishte në fokus dekretin e tij për emërimin e Marsida Xhaferllarit e të gjithë situatën e krijuar në gjykatën kushtetuese. Të dy çështje këto që kanë shënuar përplasjen më të fortë të kreut të shtetit jo vetëm me majorancën, por edhe me faktorin ndërkombëtar. Zyra e shtypit pranë presidentit njoftoi se Ilir Meta gjatë takimit vuri në dukje se manipulimi i procesit e emërimeve të anëtarëve të gjykatës kushtetuese është sipas tij skandali më flagrant i reformës në drejtësi dhe shkeljes së kushtetutës së vendit. E Meta ka paralajmëruar se do të ndërmarrë çdo veprim për të ndaluar atë që ai e cilëson puç kushtetues. Nga ana tjetër, kryetari i shtetit Meta ka përshëndetur kërkesën e opozitës për zgjedhje të parakoshme parlamentare. Në fund të takimit që zgjati 90 minuta, lideri i opozitës Lulzim Basha u largua për të takuar me ministren e jashtëm të Suedisë. E në fund ai sqaroi bisedën me kreun e shtetit duke mbrojtur pozicionin që Ilir Meta ka marrë në raport me gjykatën kushtetuese. Partia Demokratike dhe aleatët tanë kanë konsideruar prej fillimit këtë një grusht kushtetus, por për te kësaj edhe një provë më shumë se me këtë qeveri reforma në drejtësi është rrezikuar, drejtësia e pavarur që nuk mbron po ndëshkon politikanët e korruptuar dhe të lidhur me krimin, mbetet një iluzion. Basha ka sqaruar edhe pozicionin e Partisë Demokratike në raport me krizën politike e reformës zgjedhore, duke bërë përgjegjës rivalin politik Rama për situatën e krijuar. Prej më shumë se 4 muajsh, Edi Rama ka refuzuar dialogun dhe ndërmjetësimin ndërkombëtar të ofruar të paktën në 4 raste nga institucione ndërkombëtare në një tentativë për të mbuluar krizën e thellë politike ku ndodhet vendi. Shtyrja e fatit të Komisionit të Reformës Zgjedhore është një tjetër përpjekje për t'i hedhur hi syve shqiptarëve dhe faktorit ndërkombëtar. Opozita e Bashkuar as nuk ka kërkuar, as nuk kërkon dhe as nuk mbështet shtyrjen për kalendat greke të reformës zgjedhore. Më pas Basha ka takuar edhe ambasadorin e BE-s Luigi Soreka e në qendër të bisedës ka qenë sërish situata e krijuar në gjykatën kushtetuese. Takimi me diplomatin e BE-s ka qenë i fundit që Basha ka zhvilluar në Tiranë, pasi është nisur drejt Zagrebit, ku do të marrë pjesë në mbledhjen e Partisë Popullore Evropiane. Ashtu siç kishte paralajmëruar, presidenti Meta ka paditur sot penalisht kryetarin e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Ardian Dvorani. Pak minuta më parë, nga zyra e presidentit të Republikës, janë nisur 3 kallëzime ndaj Dvoranit në prokurorinë e krimeve të rënda, në prokurorinë e Tiranës, si dhe prokurorinë e përgjithshme. Atje ndodhet gazetari ynë Eni Ferati, i cili do të na jap më shumë detaje. Eni, përshëndetje. Përshëndetje.
Atëre, Eni, presidenti ka paditur penalisht kreun e këshillit e emërimeve në drejtësi Ardian Dvorani. Përse janë nisur tre padi në tre institucionet të ndryshme? Po, në fakt duhet saktësuar sepse presidenti pra e ka nisur kallëzimet me anë të postës shqiptare, duke preferuar kështu që të shmang edhe një kontakt fizik me tre prokurorit. Në fakt tu në prokurorinë e përgjithshme deri në këtë moment që flasim nuk kanë bërritur ende postieri, pasi para pak minutash vetë kreu i shtetit ka lajmëruar në rrjetet sociale edhe me disa foto se sapo i ka firmosur të treja kallëzimet që siç e thatë edhe ju, do të dërgohen në tre institucione të akuzës. Në prokurorinë e përgjithshme, prokurorinë e Tiranës dhe prokurorinë e krimeve të rënda. Besoj që mbërritja e këtyre kallëzimeve penale do të marrë kohën e nevojshme nga ana e postës shqiptare dhe në mos sot ato do të depozitohen zyrtarisht ditën e nesërme. Për çfarë akuzon kreu i shtetit zotin Dvorani? Atëherë zyrtarisht nga presidenca ditën e sotme, por edhe në daljet publike të vetë kreu të shtetit të para disa ditve, ndaj kreu të këshillit të emërimeve në drejtësi Ardian Dvorani, janë ngritur dy akuza nga ana e presidentit. Ai e kallëzon për shpërdorim detyre, por edhe për përvetësim të titujve apo detyrave shtetërore. Në fakt, këto dy vepra penale, si kompetencë lëndore, i takojnë prokurorisë të Tiranës, pasi për analogji kemi edhe raste ku zyrtarë të tjerë janë marrë në hetim për këto akuza nga vetë prokuroria e kryeqytetit, por nuk dihet fakti sepse presidenti ka zgjedhur që këtë kallëzim penal ta shpërndajë edhe në dy prokurori të tjera. Eni, a ka prova presidenti në mbështetje të këtyre akuzave? Po, zyrtarisht nga ana e presidencës, edhe nga fotot e vetë të publikuara nga vetë kreu i shtetit, është bërë me dije se renditen disa argumente, ku si pas kreu të shtetit, zotit Dvorani, ka shkelur detyrën, ka shkelur disa ligje që kanë të bëjnë me procedurat e ndjekura për shpalljen e vakancave në gjykatën kushtetuese, si edhe procedurat e ndjekura më pas për emërimin, që sollën emërimin në gjykatën kushtetuese të antarëve që u zgjodhën. Pra. Kam edhe një pyetje të fundit, zënë si presidentit ka folur edhe për një video që do të provojë shkeljen ligjore të Dvoranit. Ai është bashkangjitur ajo këtyre padive? Në fakt, ky detaj nuk dihet nëse në materialet që janë dërguar tre prokurorive është përfshirë një video e cila krahas publicitetit që i ka bërë zëdhënësi i presidencës Teddy Blushi dhe aludimeve në disa media, në fakt nuk dihet posaçërisht se çfarë përmban ajo dhe mbi të gjitha se si e implikon ajo kreun e emërimeve në drejtësi zotin Ardian Dvorani. Eni Firati, falenderoj për trejat më të fundit. Ministja e punëve të jashtme të Suedisë Ann Lind ishte sot në Tiranë, nga ku shprehu mbështetjen e vendit të saj për çeljen e negociatave. Në takimin me ministrin e detyrë Gent Sakaj, ajo kërkoi dialog për reformat dhe forcimin e shtetit ligjor. Suedia mbështet reformat e kryera në Shqipëri, por kërkon që të gjitha palët politike të përfshihen në dialog. Deklarata erdhi nga ministria e jashtme e Suedisë pas një takimi në Tiranë me ministrin e detyrë për punët e jashtme Gent Sakaj. Shqipëria ka kaluar një proces të gjatë të reformës në drejtësi. Megjithatë, lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit janë të rëndësishme dhe Shqipëria duhet të vazhdojë me reformën e saj për të mirë të qytetarëve. Kjo përfshin përmirësimin e besimit në sistemin e drejtësisë. Të gjithë aktorët duhet të angazhohen për dialogun në çështjet e reformës. Kryediplomatia suedeze u ndal dhe te çelja negociatave për Shqipërinë, duke mos kursyer mbështetjen. Rekomandimet e Komisionit për Shqipërinë tashmë po diskutohen në Bashkimin Evropian. Unë jam e informuar se shumë dëshirojnë të kenë dhe të shohin një vendim të hershëm dhe ka zhgënjim. Suedia do të dëshirojë të shikojë një bashkëpunim të vazhdueshëm me Bashkimin Evropian dhe rajonin. Procesi duhet të jetë strikt dhe duhet të përmbushen kushtet përpara antarësimit. Suedia është e angazhuar në diskutimet e procesit të zgjerimit. Ne do të vazhdojmë të mbështesim Shqipërinë dhe procesin e saj të integrimit. Ndërkohë, për Cakajn, procesi i zgjerimit të Unionit nuk ka alternativ tjetër. Nënvizuam bashkarisht nevojën që procesi i zgjerimit në Ballkanin Perëndimor të vazhdoj dhe të mos zëvendësohet me asnjë produkt alternativ. Shqipëria ka përmbushur të gjitha kushtet në 5 prioritetet kyçe dhe mbi këtë bazë pret një reflektim pozitiv në pjesën e parë të vitit të ardhshëm.
Sidoqoftë, vlen të nënvizohet se pavarësisht vonesave në vendimarrje dhe diskutimeve për ndryshimin e metodologjisë, Shqipëria do të vazhdojë reformat e ndërmarra. Caka i shtoi se Shqipëria është e gatshme dhe e përgatitur për kryesimin e OSBE-s vitin ardhshëm. Shqipëria është përfundimisht e gatshme të marrë kryesinë e organizatës përgjegjëse për siguri në 57 vende pjesëmarrëse nga Vancouveri në Vladivostok. Shqipëria është në fazën përfundimtare të përgatitjeve për të marrë kryesinë dhe për të ofruar një kryesi të përgjegjshme, të hapur, efikase dhe natyrisht bashkëpunuese. Si në çdo takim me homologët e tij, Caka i foli dhe për Kosovën, e cila meriton liberalizimin e vizave për qytetarët e saj. Franca këmbgul në rishikimin e strategjisë së zgjerimit pasi procesi ka mbetur peng i procedurave. Sipas ministres së jashtme franceze, duhet që qytetarët e vendeve të Ballkanit të kenë përfitime konkrete nga çelja e negociatave, por shefat e diplomacive të Unionit apelojnë që Tirana dhe Shkupi të marrin sa më parë një sinjal për bisedimet. Rishikimi i metodologjisë së zgjerimit ka vënë në lëvizje shtetet anëtare të Bashkimit Evropian për të diskutuar propozimin e Parisit zyrtar, i cili këmbgul në idenë për ta bërë procesin të rikthyeshëm. Ministria franceze për çështjet evropiane, Amélie de Montchalin, ka deklaruar se nuk po ndryshojnë rregullat mes të lojës, por përkundrazi, loja nuk po funksionon, pasi ka mbetur peng i procedurave zvarritse. Është shumë pozitiv fakti që presidenca finlandeze pranoi ta vendosë çështjen në agjendën e diskutimeve. Pas debateve të muajit të kaluar, Franca ka vendosur në tavolinë një propozim për të përmirësuar metodologjinë e zgjerimit e për ta bërë atë më efikase. Duam që ta shndërrojmë procesin më rezultativ, më të prekshëm dhe më përfitues për qytetarët e Ballkanit. Ka vende të tjera që e mbështesin Francën, si Danimarka, Holanda, por edhe Italia, Austria si dhe vendet e Vishegradit. Qytetarët e Ballkanit Perëndimor nuk kanë nevojë për kapituj, por kanë nevojë për rezultate të prekshme të reformave. Ndërkohë ministrja e Finlandës për çështjet evropiane, Tyti Turparainen, përpara takimit të Këshillit të Çështjeve të Përgjithshme, e vlerësoi iniciativën e Francës, por bëri të qartë se duhet pritur pranvera e vitit të ardhshëm për rezultate më konkrete mbi këtë çështje. Propozimi francez është shumë i gjerë. Është mirë që shtetet anëtare kanë propozimet e tyre, pasi kjo i jep vazhdimësi procesit. Por duhet të presim që ekipi i ri i Komisionit Evropian të fillojë punën në mënyrë që të kemi një vendim unanim për çështjen e zgjerimit. Duam t'i dërgojmë një mesazh të fortë vendeve të Ballkanit Perëndimor. Bashkimi Evropian nuk ja ka kthyer shpinën. Ndërkohë ministri i çështjeve evropiane Alexander Schallenberg deklaroi se diskutimet për metodologjinë e re nuk duhet të bëhen pengesë për hapjen e negociatave të anëtarësimit me Tiranën dhe Shkupin. Ka gjithmonë mundësira për përmirësim, por propozimi francez nuk duhet të shërbejë si një taktik vonese për atë çka Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë bërë dhe për perspektivën e tyre europiane. Këshilli Evropian do të mblidhet vitin e ardhshëm dhe ne duam me çdo kusht që të japi një dritë jeshile për hapjen e negociatave për të dyja vendet, sepse ky është procesi me të cilin të dyja këto vende mund të ecin përpara. Nëse ndodh në mars apo në prill, është sekondare. E rëndësishme është që të arrihet me sukses. Në tetor, Franca vuri veton për dy vendet e Ballkanit, duke bërë që Këshilli Evropian të mos gjente dot konsensusin për negociatat. Por qeveria gjermane kundërshton propozimet e presidentit francez për strategjinë e zgjerimit. Berlini kërkon që të mos pengohet çelja e negociatave për dy vendet e Ballkanit Perëndimor. Gjermania ka kritikuar propozimin francez për zgjerimin. Sipas Berlinit zyrtar, dokumenti i Emmanuel Macronit për antarësimet e reja në Union nuk duhet të pengojë çeljen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. I njohim sugjerimet e qeverisë franceze për reformën e zgjerimit të BE-s. Ne jemi të hapur për të diskutuar për përmirësimin e procedurave të zgjerimit, përsa kohë që kjo nuk vonon çeljen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Qeveria Angela Merkel vijon të këmbgul se kushtet për fillimin e bisedimeve të antarësimit janë plotësuar. Ministri jashtë mase konfirmoi këtë edhe gjatë vizitës së tij në Maqedoninë e Veriut të mërkurën e kaluar. BE tani duhet të mbajë fjalën e saj, sepse kushtet për fillimin e negociatave janë përmbushur. Vazhdimi politikës së suksesshme të pranimit në BE dhe një zhvillim i qëndrueshëm afatgjatë i Ballkanit Perëndimor janë në interesin tonë strategjik.
Edhe në kryetarja e grupit parlamentar CDU-CSU në Bundestagun Gjerman, Katja Leikert, e kritikon ashpër propozimin francez për zgjerimin. Është mirë që qeveria franceze po bën propozime konstruktive për procesin e zgjerimit të bashkimit europian, por nuk mund të ketë një reform të procesit të zgjerimit në të cilën të gjitha hapat e zgjerimit do të kundërshtohen me veto, derisa të ketë një dakordsim, siç e ka bërë Macron në rastin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Kjo duket më pak si një reformë proceseve të brendshme, sesa një përpjekje për të penguar zgjerimin. Në dokumentin që vjen nga Parisi ka shumë ide të mira, por ka edhe shumë gjëra që nuk janë menduar deri në fund. Pas refuzimit të çeljes së negociatave nga ana e Francës në samitin e tetorit, Emmanuel Macron ka propozuar një qasje të re për zgjerimin e Bashkimit Evropian. Majoranca dhe opozita ulën sot në Trujezë për diskutuar reformën zgjedhore. Partia Demokratike kërkoi financimin 100% të partive nga buxheti i shtetit, por LSI është kundër kësaj ideje. Në propozimet e saj, opozita synon të ulë në maksimum kostot e fushatave. Për të dytën herë, Partia Demokratike është ulur së bashku me Partinë Socialiste në një Trujezë për reformën zgjedhore. Ndryshe nga hera e parë, kur opozita demonstrui vullnetin politik pro realizimit të reformës dhe u largua, këtë herë, sekretari për çështje zgjedhore në PD Ivi Kaso qëndroi deri në fund të Trujezës duke sqaruar vizionin e Partisë Demokratike për financimin e partive politike. Demokratët kërkojnë që të gjitha shpenzimet e partive të mbulohen nga buxheti i shtetit e të kriminalizohen financimet private. Një ide që nuk gjen mbështetje as te aleati i tyre LSI. E për këtë arsye, PD gjykon se si piknisje mund të shërbejë një financim i ndarë 50-50% mes buxhetit të shtetit e financimeve private. Sigurisht propozimi jon për 100% financim publik dhe kriminalizimin e financimit privat është një propozim drastik, i cili kërkon nga ana tjetër dhe rritjen e kapaciteteve dhe mekanizmeve monitorues të institucioneve ligjbatues dhe rritjen e performancës tyre. Prandaj, në këtë kuadër, për të ardhë ndesh edhe sensibilitetit shprehur dhe nga aleatët tanë brenda koalicionit, neve jemi shprehur të gatshëm që të diskutojmë edhe formulat tjera të ndryshme financimi, por për sa kohë qëllimi është të shkohet drejt financimit në 100% publik. Në Trujezën me dyert të mbyllura, Partia Demokratike ka paraqitur një propozim të detajuar për të ulur kostot e fushatave duke përfshirë edhe transmetimin pa pagesë të reklamave elektorale, si dhe kufizimin drastik të aktiviteteve politike që në transmetohen live. Nga ana tjetër, bashkëkryetari socialist Damian Gjiknuri ka preferuar të shmangë diskutimin për detajet, duke vënë theksin se Partia Demokratike është e mirë pritur në çdo kohë. Ne, Partinë Demokratike, presim që të vijë me propozime konkrete në procesin e reformës zgjedhore dhe natyrshëm, në momentin që shohim propozime të shkruara, se deri tashi nuk kemi parë asgjë përveç deklaratave politike, do të shprehemi në lidhje me to. Për sa i përket rolit të Partisë Demokratike, prezenca e saj në Trujezë është e mirëpritur dhe njëkohësisht unë jam i bindur që ne mund të kemi mundësi ta shfrytëzojmë të Trujezë për të adresuar edhe çështjet e reformimit të partive politike, sepse ajo mund të jetë një gjë që mund të trajtohet jashtë kuadrit të reformës zgjedhore. Deri më tani, Trujezat e OSB-s janë të vetmet ku Partia Demokratike e ajo Socialiste ulen së bashku për reformën zgjedhore. Por secila palë ka vendosur të punojë më vete e opozita të publikojë draftin e saj javën e ardhshme. Kastriot Robo do të jetë ambasadori i ri i Shqipërisë në Turqi. Presidenti Ilir Meta ka dekretuar emërimin e tij këtë martë. Robo do të shërbejë edhe si ambasador jo rezident për Azerbajxhanin, Iranin, Kirgjistanin, Pakistanin, Gjeorgjin, Afganistanin dhe Kazakistanin. Kreu i shtetit ka liruar nga detyra Gent Gazhelin. Kjo mas vjen pas kritikave për arrogancë dhe neglizhencë mbi shpëtimin e voglushit shqiptar Alvin Berisha nga kampet famkeqe të Sirisë. Fëmia 11 vjeçar gjendet tashmë në shtëpi pas një operacioni të realizuar në bashkëpunim mes autoriteteve italiane dhe atyre shqiptare. Emergjencat civile nuk kanë ende një vlerë të saktë të dëmeve që shkaktuan tërmetet e muajve të fundit. Shkak është bërë mungesa e dosjeve të plota për shtëpit dhe objektet e tjera të prekura nga lëkundjet e tokës. Tërmetet që kanë goditur Shqipërinë muajt e fundit kanë lënë pas shumë dëme materiale. Por kreu emergjencave civile, Haki Çako, gjatë diskutimit të projekt buxhetit në Komisionin e Sigurisë Kombëtare, pranoi se nuk ka ende një vlerë përfundimtare. Ka filluar puna e rimbërtimit të 233 banesave në bashkinë Durrës, Shija, Kruj, Rrogoshin, Kapaj,
Kamës, ashtu sikur se një pjesë bashkia e Tiranës ka marrë përsipër, ka filluar. Vlera totale e dëmit, thash, lidhet ngushtësisht me administrimin e tërësisë të dosjeve që do duhet të vënë në dispozicion në qësisë kontrare. Për momentin, ku jam në gjithë të tja një vlerë të kësaj. Shqipëria sipas Çakos është një vend me risk të lartë sa i takon fatkeqësive natyrore, dhe këtë e faktuan edhe tërmetet që prekën Korçën nga 1 qershori. Ndërkohë në qytetin Juglindor, Komisioni i Mbrojtjes Civile bëri bilancin për përballimin e situatës së shkaktuar nga tërmeti i 6 muajve më parë. Në të gjitha zonat e prekura, nga të cilat rezultuan 39 banesa të papanueshme për të bërë ndërtime të reja, 80 banesa të dëmtuara rende për rekonstruksion dhe 553 banesat me dëmtimet leta për të dëmshpërblyer. Aktualisht jemi në fazën e përfundimit të këtij procesi, ku kam përfunduar plotësisht punimet në 101 banesa, nga të cilat në 28 ndërtime të reja dhe 73 të rekonstruktuara. Pjesa tjetër e banesave janë drejt përfundimit në proceset të ndryshme pune. Prefekti u shpreh se në Vidohov të Devollit janë vetëm 4 banesa të papërfunduara. Kanë mbetur vetëm 4 banesa që janë në proces të hedhjes çative në Vidohov. Banesat e tjera janë kompanit po bëjnë kolaudimet e fundit, por janë banorët e kanë në dispozicion dhe janë futur në shtëpi. Është një objektiv i realizuar. Prefekti u bëri apel bashkive për të përballuar dëmet me fonde dhe fuqin punëtore të tyre, si dhe ndihmën e biznesit vendas. Zbulohen dy shuma të tjera parash të dyshuara se janë grabitur në Rinas, 5.000 euro janë gjetur Elton Piklit, ndërsa një shumë tjetër i është gjetur babait të Renaldo Sulës. Ndërkohë gjykata ka pranuar kërkesën e prokurorisë për marrjen e kampionit për të bërë analizën e ADN-s për Elton Piklin dhe Oltian Veselin. Ky i fundit refuzon të jepte ADN-n për llogaritë e analizave. Paratë e gjetura kanë rezultuar se i përkasi një prej bankave të nivelit të dytë, të cilat u grabitën në pistën e aeroportit të Rinasit në 9 prill të këtij viti. Elton Pikli, Renaldo Sula dhe Oltian Veseli janë mes të arrestuarve për ngjarje. Kur folësh për ato largohet. I kthyer në një njollë të zezë sa i takon aksidenteve me pasoja fatale, aksi Tiranë-Elbasan vijon të jetë në fokusin e kontrollit të policisë rrugore. Shpejtësia mbi normat e lejuara mbetet një fenomen shqetësues për policinë. Kjo e fundit e cilëson papranueshme shpejtësim prej 182 km/h, me të cilën lëviste një 27 vjeçar në një orar kur rruga është me trafik të plot dhe rreziku për të përfshirë në aksident është i lartë. Neglizhenca ndaj kufizimeve dhe rregullave të qarkullimit rrugor mund të sjellë pasoja fatale, përfundon apelin policia rrugore. Pas vitesh braktisjeje, shtëpia e shkrimtarit Sterio Spase në fshatin e tij të lindjes në Gollomboc të Pustecit do të kthehet në muze. Fal projektit financuar nga Bashkimi Evropian, ajo pritet të jetë një destinacion i rëndësishëm kulturor për zonën. Shtëpia e shkrimtarit Sterio Spase në Gollomboc të Bashkisë së Pustecit së shpejti do të kthehet në muze. Investimi është financuar nga Bashkimi Evropian me vlerë 200.000 euro në kuadër të projekteve ndërkufitare. Drejtori i trashëgimisë kulturore në qarkun e Korçës, Gjergji Koki, shprehet se muzealizmi i shtëpisë Sterio Spases do të jetë një vlerë e shtuar jo vetëm për fshatin Gollomboc, por për të gjithë bashkinë e Pustecit. Kemi bërë të mundur që nga propozimet tona të përzihet restaurimi ose riedzimi i shtëpisë muzeit të Sterio Spases, një nga prozatorët më të famshëm dhe më të shuar të zonës të Pustecit. Dhe më në fund kemi arritur të realizojmë themi projektin i cili do të parashikon kthimin në një muze lokal të shtëpisë ku ka banuar dhe të shkollës ku më vonë studiuar të profesorit Sterio Spase. Koki tregon se objekti ku dikur ka banuar shkrimtari Sterio Spase sot është në gjendje të degraduar. Ky projekt synon që të kthejë një lloj pikë atraksioni i cili do të jap interes të madh shumë zonës, gjithë zonës për ta vizituar. Pra, gjithë komuniteti lokal i cili ka një interes shumë të madh për atë lloj banese, ka shfaqur interesin prej vitesh, pra ta kanë mbledhur një sasi firmash, pra duke drejtuar një lloj themi peticioni ndaj autoriteteve lokale dhe themi gjithë aktorëve lokal të cilët kanë vendimmarrjen për ta kthyer në një banesë muze në të ardhmen. Projekti do të ketë një kohëzgjatje prej 2 vitesh. Me përfundimin e rekonstruksionit, shtëpia e shkrimtarit do të pajiset edhe me objekte të cilat janë përdorur prej tij, por edhe me dorëshkrime dhe dokumenta. Duke nderuar, ishte gjithçka për edicionin informativ të orës 15 këtu në Vision Plus. Bashkë kemi përfunduar, të miropafshim.